Ishte deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ralf Gjoni dha shpjegime për 4 orë me radhë në SPAK në kuadër të hetimeve që po kryen ndaj ish presidentit Ilir Meta dhe bashkëshortes së tij deputete së Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi për mediat që e priste në oborrin e godinës. Gjoni nuk dha detaje të shumta se pse është pyetur nga SPAK, por ka theksuar rëndësinë e mbështetjes së strukturës antikorrupsion. Në dallim nga ish shefit Ilir Meta, i cili kritikuar SPAK-un dhe ka shpërsuar tonet në lidhje me hetimet, Gjoni ka shprehur qëndrimin se institucionet antikorrupsion duhet të gëzojnë mbështetjen e plot. Gjoni u shpreh se ka qenë pyetur si shtetas në cilësinë e angazhimit në pozicionin shtetëror dhe se nuk ka pasur kontakte me ish presidentin Meta gjatë kohës kur ai ishte në detyrë. Kam qenë në disa pozicione shtetërore dhe është normale që njerëz në pozicion time dhe jo vetëm unë, por të gjithë njerëzit e tjerë që kanë qenë në pozita shtetërore të jenë bashkëpunues dhe mbështetës të punës së SPAK. Në cilësinë e të angazhuarit në angazhime dhe pozicione shtetërore. Jo, nuk kam qenë në pjesë e dosjes së ish presidentit Meta, se unë nuk kam qenë në kontakt me zotin Meta gjatë presidencës. Bëhet fjalë për një periudhë inaktive dhe bëhet fjalë për një periudhë inaktive timen. Gjoni ka qenë ish këshilltari i Ilir Metës në kohën kur ai ishte në Kryet të Kuvendit të Shqipërisë. Pas këtij posti, Gjoni u bë deputet nga djegja e mandateve të deputetëve të asaj kohe, Televizjes Socialiste për Integrim dhe të Partisë Demokratike.